Këngëtarja amerikane Nicole Scherzinger ka patur një vit me aktivitete super të ngjeshura dhe më në fund ka vendosur t'i kushtoj pak relaks vetes me rastin e ditëlindjes. Ish juristja e X-Factor është fotografuar me bikini dhe me një fustan plazhi në Mykonos, Greqi. Me flokë të lëshuara dhe me një make-up të lehtë, ajo ka tërhequr vëmendjen e pushuesve të tjerë teksa argëtohej me miqtë. Në këto pushime, Scherzinger, e cila në jetën e saj private zyrtarisht është single, po shfaqet edhe në shoqërim të bukuroshëve shqiptar. Nicole së bashku me miqt, ku një ndërtasht edhe Blerim Destani, nuk ka humbur kohë për të vizituar bukuritë e natyrës që të ofron ishulli grek. Nga ana tjetër, në llogarinë Instagram, Destani ka publikuar një video ku duket qartë se është duke shijuar pushime, pavarësisht se nuk e bën me dije destinacionin. Mediat në fillim publikuan disa fotografi ku ajo u shfaq në shoqëri të aktorit Blerim Destani. Derisa vetëm pas pak orëve zbulohen fotografi ku këngëtarja shfaqet duke bërë selfie me pajtim Kasamin. Gjatë pushimeve në Greqi, ajo u pa në krahët e futbollistit shqiptar pajtim Kasami duke u puthur. Ata u pan shumë afër në plazhet greke, madje edhe në një moment u fotografuan duke u puthur në një jacht. Por një mik i këngëtares britanike mohon se kjo dyshje është në lidhje. Nicole ka festuar ditëlindjen me mikeshat e saj të afërta. Kasami është mik i mikut të saj në Greqi. Nuk ka asgjë mes tyre, tha një mik i Nicole-s, e cila gjendet aktualisht në New York.